Ili u dheqat nga Artan Elshani me dirigent Arnur Gashin. Ju e përmendët që është shumë e rëndësishme që gjenerata të reja të mësojë me muzikën e viteve të 90-ta, por nga eksperienca juaj dhe nga puna e vazhdueshme me gjenerata të reja, sa ata realisht din për muzikën e këtyre viteve? Shumë pak din për këtë lloj muzike. Më imë tonë që tash kom fillu në mjë folë, se krahas kongës që e mësojë, në edhe ju flasë për vitet e 90-ta, ju tregoj që në atë kohë janë mbyllë gjitha institucionet dhënshëm dhe para asoj kohë në Prishtinë ka qenë një studio e ngjashme sikur me studiot evropiane, do më thonë që është ngjizu me bateri. Dhe mas 90-ta, gjithçka është aranzhu në, qysh me thonë, në kushte minimale, do më thonë, nuk s'kanë ngjizu me bateri, fatkeqësisht. Atë kohë se kushtet kanë qenë studiot e para në Prishtinë që e në hapë, që për mendimin tem, gjitha ata individ që i kanë hapë këto studio, janë heroj të këti veni, se kanë kriju muzikë mirë, artë mirë fillë që ne sot në 2022 po i lujmë dhe pjo të regojmë generata të reja për këtë loj muzike. Ta shnive na intereson me ditë, kur do të mbohet, ku do të mbohet, ku mundemi, a mundemi edhe ne me qenë pranishëm në koncert? Pa tjetër, në besoj që atëve gjithmonë më ka përkra. Kur themë ne, themë si audiencë, si publiku që për nashenë për mes televizorit. Po, pa tjetër, koncertit do të mbohet në teatrin Oda, me 17 tetor, nga ora 7. Dhe me thonë, hyrja është fri, si zakonisht ne që i boj, dhe gjithë ata që janë t'interesum, po menoj që janë ardashës, mujnë me ardhë pa problemë. Sigurisht do t'ketë edhe shumë bateristë të rinjë, supozoj që do dalim për herë të parë në skenë. Cili është niveli tyra artistik, edhe sa, cila është ndoshta mosha ma e re që do të prezentohet në këtë koncert, duke qenë se ju në vazhdimësi keni përkrojë dhe gjeneratat shumë, ama shumë të reja. Është kënaqësi e madhe një 8 vjeqar, kur e shetë të lujt një kongë të fisnikve, për shama, ose të grupit Oda, një band fantastik i vitë, në dhe ta. Thonë, kemi prej 8 vjeqarë, mosha 8 vjeqarë, deri në këtë koncert, deri 20 vjeqarë. Që kanë me lujtë, më thonë, non studenta, e që kanë fillim. Ta shqy shfrymojnë gjeneratat, ka që diferencë të madhe në mosh, në të njëjtë në skenë? Tu i veqë unë e di, ja? Jo, është interesant se këta matë veqëllë që janë, nuk kanë shumë tremë. Nuk kanë shumë tremë. Ma shumë tremë kanë ata për moshës. Sa ma i vogël që jem, ma pak din sa përgjithsin e këtër i soja të. Po. Për që po thamë, është knatësi shumë e madhe. Kurim të gjënë të i lujtë, edhe me këngëtarët e njëjtë, që i kanë këndu vitet e 90-ta. E the sigurisht